Gëzuar Pashkën, festa që nuk ka lidhje me vezët, me bukën e Pashkës. Në disa tradita të ndryshme janë këto zogat e vogla të pulës, ose liepri, ose nuk e di, me mira tradita të tjera që nuk kanë lidhje me ndezjen e qeririt, ose ku ta diun, që nuk kanë lidhje fare me Pashkën. Tani në një mënyrë ose në një tjetër, fjala Pashkë nuk të ndihmon për të kuptuar rëndësinë e asaj që ka ndodhur. Ndoshta nëse do të bëjmë një intervistë sot edhe pyesim njerëzit në rrugë që çfarë është Pashka, do të simbolizohen, do të thuan me këto tradita që s'kan lidhje me realitetin. Kështu që gëzuar Pashkën, nëse do ta thoshim me atë fjalën që ka peshë dhe që jep kuptim, është kjo që të thuash gëzuar mbi kalimin. Tani mbi kalimi mund të jetë fjalë e re për ty. Edhe ti mund të mendosh jo, po çfarë është mbi kalimi? Mbi kalimi në Bibël na thuhet këtë. Kur populli i Egjiptit, kur populli i Izraelit ishte në Egjipt, që ishte sklev, edhe që po punonin edhe po keq trajtoheshin nga to, Perëndia vendosi që t'i largojë, t'i nxjerrë nga Egjipti për të vajtur në tokën e premtuar. Nëpërmjet Aronit edhe Mojsiut, ai vjen edhe i komunikon këtë dëshirë Faraonit. Por Faraoni nuk do që ta lërë popullin e Izraelit të shkonte, kështu që Perëndia i jep 10 plagë. Plaga e 10 ishte kjo, që do të vinte angjëlli i vdekjes. Edhe Perëndia nëpërmjet Mojsiut edhe Aronit i tha çdo personi që do të therrni një qenj, edhe me gjakun e qenjit do të lueni derën e shtëpisë, do të lueni këto lart të shtëpisë, edhe angjëlli i vdekjes kur të kalojë atë natë do të mbikalojë në shtëpitë tuaja, kështu që ju nuk do të keni njeri të vdekur, por gjithë populli i Egjiptit ishte i paralindur i vdekur. Tani para 2021 viteve, Jezusi bën të njëjtën gjë, feston Pashkën, feston mbi kalimin, po ndryshe. Në tavolinë mungonte qengji. Çdo gjë tjetër ishte gati, ishte përgatitur, gati për festën, po nuk kishte qengj. A e di pse nuk kishte qengj? Për shkak se Jezusi u bë qengji i kurbanit për mëkatet e njerëzve. Kjo është një nga arsyet pse ne të krishterët nuk u bëjmë fli ose nuk u besojmë që veprat e mira, mirësia njerëzore mund ta falë mëkatin tonë. Perëndia e dha qengjin e tij, birin e tij Jezus, që kur angjëlli i vdekjes të vijë tek ne, të mbikalojë për shkak të gjakut të tij që na ka dhënë falje edhe na ka dhënë autoritet, i ka paguar mëkatet tona. Pashka simbolizon këtë, qengjin e kurbanin, Jezusin, që shkovi në kryq, vdiq, u varos, u ringjall. Jezusi u ringjall e mundi vdekjen. Kështu që për këtë arsye ne festojmë ringjalljen e Jezusit, e Zotit tonë që vdiq për mëkatet tona. Mik i dashur, ti ke vetëm 2 opsione, ose të vazhdosh të rish në fetarizëm që mund të jetë nga mënyra nga më të ndryshme, ose ti besosh qengjit, ti besosh Jezusit, që gjaku i tij është mjaftueshëm për të falur mëkatin tënd. Ti nëse nuk i beson gjakut të Jezusit, do të besosh çdo gjak tjetër të qengji kafshë që nuk do të ndihmojnë, vetëm do të zhgënjejnë, do të të gënjejnë edhe do të të thresën në atë labirintin. Jezusi është ai që na bën të lirë. Jezusi është qengji i kurbanit që fal mëkatet e botës. Pashka do të thotë mbikalimi për shkak se Jezusi kaloi në vendin tonë, për shkak se Jezusi u bë mburoja jonë me vdekjen edhe ringjalljen e tij. Sot festojmë Pashkët. Festojmë mbi kalimin që Jezusi siguroi për ne nëpërmjet gjakut të tij, që kur të përballemi me vdekjen shpirtërore, të mbikalohemi, të falemi për shkak të asaj që bëri Jezusi. Kështu që gëzuar mbi kalimin ose gëzuar Pashkën, që do të thotë
të festuarit e fitores që Jezusi mori për ty edhe mua që i besojmë ati, që e vendosëm besimin tonë edhe e bëjmë Jezusin Zot edhe shpëtimtar, jo një besim të përgjithshëm, po një besim personal. Kështu që ndërsa sot mund të dëgjosh në media ose në grupet shoqërore gëzuar Pashkën, ndoshta reflekto për atë që ka bërë Jezusi, edhe besoj ati për shkak se është qengji i kurbanit, qengji që u flijua për mëkatet tona. Besoj, lexo Biblën, bëu pjesë e një komuniteti të krishterë, rritu në njohurinë e Zotit edhe jetoj jetën sipas vullnetit të tij. Pashka do të thotë mbikalim. Perëndia do të na mbikalojë ne kur gjaku i Jezusit është në ballin tonë kur ne e besojmë atë. Kështu që kjo do të thotë Pashka, mbikalimi të festuarit të asoj që Jezusi bëri në kryq, edhe ringjalljes, që edhe ne kur i besojmë ati, kemi mundësi të ringjallemi shpirtërisht. Po ndërsa jemi këtu në tokë, për sado gjatë që Perëndia i ka caktuar ditët, le të jetojmë për të adoruar edhe lavdëruar Jezusin, për shkak se ai është Zoti dhe shpëtimtari. Perëndia ju bekoftë edhe gëzuar Pashkën.